Jam hi në punë. Po, mu më bëhet shumë qefi kur qytetarët do me thonë e punësohen, kur qytetarët jenë të angazhum. Edhe rogën e kam 113 euro. Vesh njëherë, ja pa të nëzohën rrëta traktyre të mërën të e modhe, ja pa të nëzohën rrëta kryt për zidit. Që është jetë, mirë të ndihë. Ajlo, që? Këtar, apo ule shti, vazhdo punën më së në ndërprejhune, une vesh të flej që të një 5 minuta, se së në flej pra më të natë. Ferizoj me shumë rini, sa në Kosovë, sa në Hungari. Shumë probleme komunale. Kërkojnë zgjidhje ideale. Sa e zgjidhje li problemi. Ndollë komunës dhe lë muarremi. Muharrem Sforqa, kryetore. Ferizaj është i pari. Ferizojnë e qëmë për para. Krejt livadët i banara. Ferizojnë shëmë bërtim. Qeveris i kërkondim. Në përkrojët tunë me dollë. Që migrimin në menallë.